Turistë shumë kanë kaluar ditën e sotëm në fshatin Dardhë dhe në mënyrë të veçantë në ski pistat e këtij fshati. Turistët kanë kaluar një natë më parë në qytetin e Korçës, por eqet e dëborës i kanë bërë që të ngjiten deri në fshatin e njohur turistik, aty ku kanë dashur të shijojnë bardhësinë e dëborës. Kishte për atyre që kishin ardhur herë të tjera në Dardhë, ashtu siç kishte nga ata që vinin për herë të parë. Nga jeni? Nga Fushkruja. Në Dardhë vini për herë të parë? Po, për herë të parë. Si po ndiheni? Shumë bukur. Shumë mirë këto, është një vend shumë i bukur. E kaluat mbrëmjen në Dardhë? Jo, në Korçë. Dhe erdhët engas për dëborën? Engas për dëborën këto në Dardhë. Me familje? Me familje. U mrekulluat besoj? Shumë bukur. Shumë mrekulli. Nga keni ardhur? Nga Saranda. Nga Saranda? Po. Është hera parë që vini në Dardhë? Jo, kemi ardhur herë të tjera. Si po e kaloni? Shumë bukur. Shumë bukur. Keni ardhur me familjen? Po, me familjen. Me tepër fëmijën kënaqësh besoj? Po. Ishit në Korçë apo në Dardhë? Në Korçë. Dhe erdhët? Ishit në Korçë dhe erdhët në Dardhë. Engas? Po. Tirana. Engas erdhët me Dardhë për të borë apo? Kishim planifikuar që përpara për Dardhë, po ishte shanse që ra dhe borë edhe, kështu që ishte kënaqësi e plot. Si po e kaloni? Mirë, shumë mirë. Tirana. Si po e kaloni? Shumë mirë. Engas për dëborën Dardhë apo? Për Korçën. E kaluat fundjavën në Korçë. Po. Dhe dëbora? Shumë bukur. Ditën e sotme, edhe për shkak se rrugët kanë qenë të kalueshme, edhe fshatra të tjerë turistik, si Voskopoja e Bobushtica, kanë patur turistë shumë që kanë kaluar fundjavën.